Shkolla Naim Frashëri gjendet në një zonë të lakmuar të qytetit të Durrësit dhe biznesi i ndërtimit ka pasur shpesh interes për të investuar. Vendimi për rrëzimin e shkollës Naim Frashëri duket se hap rrugën për kullat private, siç mendojnë një pjesë e banorëve, por edhe disa prindër të nxënësve që mësojnë në këtë shkollë. Por është përdorur rindërtimi për fushata. Open Data Albania ka evidentuar shpërndarjen e granteve individuale për programin e rindërtimit pas tërmetit në muaj të zakonshëm 2020-2023 dhe në muaj pjesë fushatave zgjedhore 30 ditë përpara votimit. Nga granti i ndërtimit ose rikonstruksioni ishin në program për të përfituar familjet e dëmtuara nga fatkeqësia natyrore, ku bashkia jepte çelësat për të hyrë në shtëpi. Por në javën e parë të vitit 2021, Bashkia e Durrësit ndryshoi strategji, duke u akaluar fondin e rindërtimit qytetarëve në llogari bankare, një veprim aq sa i pa parashikuar, aq edhe i paragjykuar për ndikimin në zgjedhjet e atij viti. Drejtuese e Open Data, Aranita Brahaj, ka qenë e para që ka ngritur alarmin e devijimit të fondeve dhe shtyrjeve të punimeve, të cilat sipas saj janë shtuar sa herë që janë afruar datat e zgjedhjeve. Kështu, Bashkia e Durrës transferoi në prill 2021 mbi 792 milion lek grante individuale për rikonstruksionet të lehta në banesa. Ka dhe një karakteristik tjetër të programit të rindërtimit, si program buxhetor, e cila ka të bëjë me aplikimin e këtij programi gjatë fushatave zgjedhore. Ajo që konstatuam ne ishte që në vitin 2021, ndërkohë që bëhej fushatë zgjedhore, Këshilli i Ministrave vendosi të ndryshonte transfertën e pakushtëzuar. Transferta e pakushtëzuar është ajo që ka i kalon njësive të qeverisjes vendore dhe u vendos që disa fonde të cilat ishin parashikuar si pjesë e fondit të rindërtimit të mos prokuroheshin, të mos i jepeshin një kompani e cila do të bënte rikonstruksione, por të shpërndaheshin individëve dhe individëve të jepen mundësia të rikonstruktonin banesat e tyre të cilat ishin dëmtuar në një nivel më të lehtë, pra në një nivel jo të dëmtuara plotësisht. Gjatë 2021-shit, organizata AIS konsideroi transferimin e fondeve në periudhë zgjedhore si një rast ku parat publike u përdorën për të ndikuar te votuesit në Durrës dhe në shkelje të kodit. Për këtë inicioi një denoncim me kërkesën në hetim administrativ të institucionit zgjedhor. Rreth 16%, 1.1 miliard lek e totalit pagesave individuale është realizuar në muajt e fushatave elektorale, 4 muaj, ndërkohë 84%, 4.44 miliard lek për gjatë muajve të tjerë, nën vlerësim 35 muaj nga qershori 2020, kur u miratuan grantimet e para individuale deri në maj 2023. Në Durrës, aplikimi i theksuar i granteve rezultoi në muajin prill 2021, muaj që përkon me datat finale përpara votimit për deputet. Dhe çfarë ndodhi? Vetëm në muajin prill, që është muaj zgjedhor, në bashki të caktuara siç është për shembull Bashkia e Durrësit, u shpërndan miliona apo qindra miliona lek si grante individuale. Pra, individëve ju dhan para pak ditë përpara zgjedhjeve. Dhe ende pa u zgjidhur problematika me banesat të cilat ishin shkatruar plotësisht, u zgjidh problematika me disa banesa të cilat kishin dëmtime të lehta. Tani çfarë ndodh kur qeveria i jep në periudha zgjedhore pak ditë para zgjedhjeve para në formë grantesh individuale. Ti individi që pretendon që ke këtë dëmtim, që ke këtë lloj vlerësimi, qeveria ka vendosur pikërisht në data zgjedhore të japi një dëmshpërblim në para dhe ti të ndjesh kënaqësinë e shpërblimit më njëhershëm me një sasi lekësh, 1.000 euro, 2.000 euro, 3.000 euro, po e themi në euro meqense është më e kollajshme dhe të perceptohet. Kjo ka qenë një moment tjetër që ne kemi parë një keq përdorim të fondeve publike në periudha dhe në fushata zgjedhore. Këto fonde pretendohet që ishin të parashikuara, në fakt nuk ishin parashikuara. Nëse shohim transfertat e pakushtëzuara të miratuara në krye të herës në dhjetor të vitit paraardhës, pra në dhjetor të 2020-s, në këto transferta nuk ishin parashikuar që të kishte fonde të tilla për pushtetin vendor. Këto u dhanë në periudha zgjedhore me vendim të Këshillit të Ministrave dhe më pas të bazuara në vendime të Këshillit Bashkiak të Durrësit.